Evo, mi se radot na vlogin e pes pëm do këtë. Kemë bo si Rambo 1, Rambo 2, Rambo 3, Rambo 4, Rambo 5. Si me filma. E në të po jemi në Greci, pra prej ku finis të desh, tu këthy për Selanik. Po thot edhe diku 600 km atjerin e Istanbul. Jemi të shku mirë, rruga, lom, autoban, si shkjo autoban, po ishë rrugë që shme thonë me nej fshat me shku në... Dhe me Kosova i ka rrugët, veqe, Grecia, dyshe, që ka që ka shgropa në vërë autoban. Ju që kini përshejat, Ferrarit, më zgaboni më njëna munis, se i kini milion me spoilera, me guma, kini më thuj me ketë qëtu. Sish, Grecia, autoban, kërfarish. Macedonia dhe që shtu, bo, Grecia kishë lom. Vetëm dhe tjullë emraj. Kështu që po vazhdojna për Selanik, më ndenjën e në ka brek deti. Edhe njëherë mirë, 34 e gjysë temperatura. Autoban li lom një tregove. Shka me thonë, pjetë eftofta hala i kena. Keri mashallah mirë për hecë. Mirë, perfekt. Kështu që mirë njerë, vazhdo një mena këshyre. Putarin, ku zhë nuk ish Macedonia, shka ish Grecia me putarina, 55 cent, 20 cent, 30 cent, zhdo 3 metra, katastrof. A petë erdhën putarin, ta është për Lipin, 2.35 për Lipin, 2.35, jo 2.40, për 2.35. Qërë e bëndë të para njeve, jo, daj, daj. Qërë e ku shka, po edhe këj në autoban me mu, dhe me njëjtë e kema. Këtë do e gazep, unë do e gazep. Ama pas jo Bentley, ama BMW, bërloh. Shno është? Pra i kena edhe 580 km teri në Turki. Për momentin jena në autoban, i kena qëtu e një 300 km autoban, më dhe po mënomi me monaltika, me një break dit, me pushu pak. Sa edhe asë një posti kena bo, edhe me piti qka të ftoft. Ta këshyrim se ku ka më konë kësmeti munal. Ajde vazhdojna me rruga dhe me prit putarin me pago. Pauza e parë, unë nalëm qëtu pak në diti, se përdojna me bo një pauzë një herë sefte, se marum në zetë shumë, edhe gjithëm qëtu një prek detë, i dhe nuk ka nevoj ku gjo me pagosi diqka shumë bukur ujë kaltër, pra në zetë 36 gradë, qërni. Muknaq, ti nxena pa koca, se po mblom shpina o kam dhe. Kështu që pëpëna një gjysore pa usë, le ti në gruja një ndjeti le të latë, edhe mandi diqka me hangër edhe me vazhdu rrugën për Istanbul. Kështu që teli këtu në kam pru, në zolle një të e po.
po vjen eradeti. Knaq. Çe. Gru. Mirë po thot, vesh timonim karikat. Timonim me karikat o tulmi si pensionista, kështë karikat, shumë. Gjiri gru karikat. Qa është gru? Uno pak. Qa është? Një, edhe një tonde. Qa është? A unë i vesh me trenirka. Kështë po shkinë skim, bjero baco. Ajde. Hajde. Ku mu ujtë qëtë një tjilë, diku, na? Apo qëtë? Bashtë të kështë. Qështë? Për i natë qëtë? A, daj, ma thej, që se ke i gjokovari TikTokit, ma thej, daj. Kifle, energy pije. A, kështë. Mu knash, në kësi s'kena në Kosovë. Kështu që... Pa kifle, me zgaboni munisë rrugës. Se kifle t'jen shumë e rëndësi. A, va. Në zhek, zhek. Pa, pauza e parë, në kua. Së në kara keqë më në pauzë parë. Uj, kajtë të koka. Një, se vazhdojnë me në këqyra. Pauza u kry. Në jetëm një orë që të ndili u bonëm zia. Ma ka thuj. Tash, kem edhe ndrum pak, hangrëm diqka mirë edhe që dhe pa po vazhdojna se veç të u bo vone ma vonë që mos të zeterin shumë unë isë njërë ma shumë se njërë smyte me ne pa uns kështu që i kjenë edhe 470 km terin në Istanbul, terin në Kadike edhe besoj që qërëve qëfar vendi, qërën i qëfar vendi ko a, u lego, prejti një mënit momentin mirë po shkon, mirë po hec. Keri mirë po, po na, kështu me çfarë dieti, kështu çfarë dieti, kështu. A unë në kër 40 gradë të igroj. Në gjumunar që ati me flet një dy dit. A ne, shnash. Kështu që, qështë thash, edhe 470 km e kena te i rinë, në Tyrki dhe me një Istanbul, në Kadikej, po besoj që kena me mërish në shërahat, nuk dihet po besoj, po shpresoj. Ju vazhdojni neve me na këshyrë, mos të rroni që ato like-at, këshyrë një të rëgoni edhe këshive, edhe shina na pak ma vonë në Greci i prapë. Putarina e 482-ta herë që punon në Greqi për putarime, po ka një ore 15, ka një ore e 45 cent që e 400 kusur të herë punoni me putarin në moment e kjo. Hej, më lejnik duhe? Po, që edhe unë e rëmë kërë. Jem diku një 80 km nga Tyrkisë. Kada kadajle. Po, hecim, ku a mirë.
38 e gjys nxet. Shkretin divan. Detis koma. Kanë erë pa usë punonimi, po ma shumë t'i grajna. Kështu që ura 10:03, navigacioni po thotë në 8:20 kena me qenë këllë i kërë para hotelit. Aeri kofta, këshyrim. Rrë dhe pak e kena të jetë kufini Turkis. Kështu që gati më rinëm, edhe kjo etap u kry. Po, duroni dhe pak me mu edhe shimi në kufini i Turkis pak ma vonë. Mrinëm në kufinin e Tyrkis. 40 grad për jashtë. Pra, diku një 5 minuta jena tu prejtë, po besoj që një gjysore kena përpit sa hëllë, as kena tarë për Greqis me një Tyrki, se pra me një Tyrki o pak me sele, zëllë për këpuna. Po kryesore, na mrinëm në këtë kufinin e Tyrkis, si që shtam etapa e 5, e me prej Greqis, prej një kufinin me një kufi tjetën. Kështu që mirë kë kërën pruni, që ato edhe ju e dini që jem të e bo test këtë kërën, që e dini që më lanë rrugë njëherë, po për në faktë mo nuk boni probleme. Që ato probleme që i pati e regullum, kështu që na mërinëm me këtë kërën në kufi të Tyrkis. Tesh, besoj që një gjysore a një orë kena me prejtë gjithsej, për me indër në Tyrki, edhe më ndej, sonte me bo relax, me dalë me pina e qaj tika, me shetit pak Istanbulin, edhe më ndej me t'ja fut gjumë. Kështu që nesër në mëngjes, fillon vlogi i ri, rambo nëmër 6. Para faleminderit që këtë me mu tjeri të kufini i Tyrkis, tjeri tash me mu prap, prit një vlogin tjetër, edhe boni like-a, boni suba, edhe boni komentet mirat bukra. Pra ju pofsha në vlogin tjetër. Peace!